Politikanët duhet të marrin vendime me përgjegjshmëri për të ardhmen e vendit, duke mos u bazuar në filozofinë e përjashtimit. Ky qëndrim i kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë, Televizie Socialiste për Integrim, erdhi nga Novosela e Vlorës, ku ishte në takim me strukturat. Dhe është koha që ne politikanët shqiptar të marrim vendime të rëndësishme sot në emër të dashurisë për Shqipërinë, jo në emër të urrejtjes për njëri tjetrin. Kryeparlamentari vuri theksi në këtë qëndrim tek stabiliteti që duhet i ofrohet qytetarëve, siguria dhe besimi. Të japim vendit stabilitet, të japim qytetarëve siguri, të japim qetësi, besim dhe shanse, mundësi për të punësuar dhe për të zhvilluar degët më me potencial për rritjen ekonomike të vendit. Kryetari Meta u shoqërua në këto takime nga sekretari përgjithshëm Endrit Brahim Llari dhe profesor Shezai Rokaj, antari kryesisë.